si të shërojmë irritimet e lëkurës. Përbërësit e domosdoshëm për rutinën e kujdesit e lëkurës janë gjithmonë shkak për debate, pasi ndryshojnë në varësi të llojit të lëkurës së gjithë secilit. Por një përbërës në veçanti, për të cilin të gjithë ekspertët bien dakord, do të ndihmojë në shërimin e akneve dhe skuqjeve të lëkurës. Ky përbërës mund të gjendet në produktet e përditshme të lëkurës ose si vitamin, por gjithashtu është një komponent kyç në shumë laksativa. Magnezi, ai është një mineral mjaft i zakonshëm që përdoret për të ribalancuar sistemin e tretjes. Ndihmon gjithashtu dhe në riparimin e qelizave dhe zvoglon inflamacionin që mund të ndodhë gjatë irritimit të lëkurës nga akne të shumta. Sipas dermatologëve, magneziumi ndihmon në përmirësimin e pamjes së përgjithshme të lëkurës, duke reduktuar aknet dhe çrregullimet e tjera të saj. Ky mineral ul nivelet e kortizolit, stabilizon çrregullimin hormonal si dhe përmirëson procesin qelizor. Magnezi mund të gjendet në shumë produkte bukurie, por ekspertët këshillojnë konsumimin e tij, pasi ndihmon në rreth 300 procese të trupit.